Tre gra ndan mes tyre çmimin Nobel për paqen për vitin 2011. Dy gra nga Liberia, Ellen Johnson Sirleaf, presidentja e vendit, Lyema Gbowe, që mobilizoi gratë kundër luftës civile, si dhe aktivistja jemenase për demokracinë, Tawakkul Karman, u vlerësuan nga kreu i Komitetit të Nobelit Torborn Jagland gjatë ceremonisë në Oslo. Motivacioni për luftën në forcimin e rolit të grave veçanërisht në vendet në zhvillim, si dhe për të drejtat e tyre për pjesëmarrjen e plot në procesin e paqes. Johnston Sirleaf është femra e parë afrikane që zgjidhet presidente. Gbowe është një aktiviste e paqes, ndërsa Karman një figurë drejtuese e lëvizjes pro-demokracisë në Jemen. Ne nuk mund të arrijmë demokraci dhe paqe të qëndrueshme në botë nëse grat nuk kanë të njëjtat mundësi si burrat për të ndikuar në zhvillimet në të gjitha nivelet e shoqërisë, tha Jagland në fjalën e tij. Presidentja 72 vjeçare Ellen Johnston Sirleaf konsiderohet simboli Afrikës së Re. Por mbështetja në vitin 90 e rebelimit të ish-presidentit Charles Taylor ndaj presidentit Doe ndau opinionin publik. Ai u dënua me 10 vjet burg nga regjimi i Doe, por u lirua dhe u largua drejt SBA-s, ku mori detyra të rëndësishme në samitet e instituteve të njohura si dhe të Bankës Botërore. Liberiania tjetër Gbowe ishte nismëtare e grevës së seksit që detyroi regjimin e Taylor të ulej në tryezën e bisedimeve të paqes, si dhe një militante paqësore që kontribuoi në fundin e luftës civile. Më e reja nga tre fituese, 32 vjeçaria nga Jemeni, është aktiviste për të drejtat e njeriut, drejtuese e protestës femërore kundër regjimit të presidentit Saleh. Themeluesja e shoqatës gazetare Pakufi është pjesë e partisë parë opozitare Al-Isla, që u arrestua në janar të këtij viti dhe u lirua pas manifestimeve mbështetëse. Tre fituese të Nobelit të paqes do të ndajnë mes tyre çmimin me vlerë 1.5 milion dollar.